Në Shqipëri, ish të burgosurit dhe të përndjekurit politik i bën thirrje Partisë Demokratike që të përfshijë anëtarë të shoqatës së tyre në listat e kandidatëve për deputet për zgjedhjet e 28 qershorit. Në konferencën e tyre që u mbajt sot në qytetin e Shkodrës, një zyrtar i kësaj shoqate tha se qeveria e pas zgjedhjeve të qershorit duhet punojë më seriozisht për integrimin e kësaj shtrese të vuajtur të shoqërisë shqiptare. Korrespondenti Plum Sulo përgatiti kronikën. Një ditë përpara skatimit të afatit ligjor për paraqitjen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të listave të kandidatëve për deputet, ishte përndjekurit dhe të burgosurit politik të regjimit komunist i bën thirrje Partisë Demokratike që të përfshijë në këtë lista edhe kandidatët e tyre. Sekretari i përgjithshëm për integrimin e ish të përndjekurve dhe të burgosurve politik të Shqipërisë, Besim Dregjoni, tha pas konferencës së degës së shoqatës së Shkodrës se 400.000 ish të përndjekurit politik të Shqipërisë kërkojnë të përfaqësohen në parlamentin e ardhshëm me deputetet e tyre. Konferenca e Shkodrës ishte dakord dhe solidare me vendimin e shoqatës mbarkombëtare për integrim të burgosurit përndjekur politik që në zgjedhjet e 28 qershorit votuesit 400.000 votues përndjekur politik në shkallë republike të përfaqësohen me kandidaturat tyre. Kjo kërkesë e bë kryeministrit Sali Berishës, po dhe sot një apel nga Shkodra. Ne nuk mund të votojmë majtas, por vetëm djathtas. Dhe kjo votë që të shkojë djathtas duhet që të fitohet kapitali moralit përndjekur politik. Zoti Dregjoni tha se kërkesa e tyre synon një përfaqësim më të mirë në parlamentin e ardhshëm të interesave të ish të burgosurve dhe të përndjekurve politik të diktaturës. Në qeverisën e ardhshme duhet që qeveria shqiptare të ndjeki rrugën e qeverisë gjermane, e cila i integroi përndjekurit politik me projekte madhore si shtet dhe jo vetëm me llafe me demagogji. Prandaj të përndjekurit politik kanë paraqitur përpara qeverisë edhe planin e tyre të integrimit, një plan afatmesëm dhe afatgjatë i cili do të shërbejë integrimit kësaj shtrese. Gjithashtu këto ditë pritet që të firmos edhe një marrëveshje mes shoqatës mbarkombëtare të përndjekur politik edhe Akademisë Shkencave për dokumentimin e krimeve komuniste në Shqipëri. Në Shqipëri funksionojnë disa shoqata të ish të përndjekurve dhe të burgosurve politik të regjimit komunist, ndërkohë që një pjesë e mirë e ish të përndjekurve politik janë përfshirë edhe në partitë politike të spektrit të djathtë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Plum Sulo.